Ekipi Vllaznis ka lënë sot Shkodrën për të udhëtuar drejt Ulqinit, ku do të qëndrojnë të grumbulluar deri në prag të ndeshjes me Tiranën. Ajo që ka rënë në sy ka qenë prania vetëm 16 futbollistëve të ekipit të parë, sepse të tjerët janë ose me kartona ose të dëmtuar, ndërkohë që kjo situatë ka detyruar stafin teknik të marrë edhe futbollistët Ruçi e Bega nga ekipi B. Kapiteni Shtubina nuk ka udhëtuar me ekipin, nga që nuk do të luajë këtë ndeshje për shkak të pezullimit të tij. Megjithatë, ka qenë pranë skuadrës për t'i dhënë mbështetje shokëve të tij dhe në një prononcim për mediat ka shprehur bindjen e tij të plotë se Vllaznia do t'ia dalë me sukses në këtë takim. Në Vllaznia nuk ka me kam të vetën këtë situatë. Ka edhe me hile, ndoshta njerëzit nuk i dinë, ndoshta njerëzit doin më harru. Kët nuk e tham për justifikim, por e tham sa është e vërtetë. Vllaznia ka gabu vetëm me korabin, kurse neshit tjera a mundu me lujt, a mundu me dhanë maksimumin, por disa gjana nuk shkojnë gjatë neshjes. Tirana është më në presion, Tirana ka shumë neshje që nuk fiton. Thash, Vllaznia ka forca, ka ekip, ka djemë Shkodran që dojnë me treguat neshje se sa vlenë. Unë nuk e mendoj kur as barazimi një, normal që vetëm fitore ka me pas. Ajo që ka rënë në sy ka qënë mungesa e Bakajt me ekipin, kjo nga që lojtari ka biseduar me drejtuesit e klubit dhe ka kërkuar të mos luajë ndaj Tiranës, nga që më parë ka qenë pjesë e saj. Ata e kanë mirë kuptuar, ndërkohë që veç Shtubina, duke komentuar këtë gjë, e ka justifikuar në një farë mënyrë mungesën e kolegut të tij futbollist në këtë takim. Po ka nuk mundu me paraqitur pasi është një vendim i vështirë për te. Ata kanë diskutuar me drejtuesat dhe kanë një mendim që Bakë mos tien fush, duke pa edhe presionin e madh dhe gjendën që po ka lënë ideal. Ju bëj thirrje tifozave që mos ta lajm balë siç e kanë lënë tifozat e Tiranës Tiranën. Që tifozat e Vllaznis mos gabojnë siç kanë gabuar ata. Edhe besoj që kanë me anë stadium edhe kanë me mbështet kuatë 90 minuta. Qoftë si do shkojnë luajt, pësojmë gol, shënojmë gol, Vllaznia, tifozat kanë nevojë për skuadra kanë nevojë për tifozat edhe ta mbështesim gjatë 90 minuta siç jam tifozëllon këtë neshje. Ndeshja Vllaznia Tirana është e një rëndësie të veçantë, vendon se ku çblut luajnë për dy rezultate, sërish ata nuk kanë asgjë të sigurt. Për këtë arsye, duhet angazhim maksimal i të gjithë futbollistëve, por dhe një mbështetje fuqishme nga tifozët.